Në rubrikën Vox Pop, ne kemi pyetur qytetarët se cila nga këngëtarët që është bërë nën ju pëlqen më së shumti. E përgjigjet e tyre mundi kuptoni tani. S'po di, nonën jo pas nurën tëna, edhe së që pëlqen qaq? Nora i strefi. Soni Malaj. Së është që po më kujtohet në një qëtash, që po më bjen me Nora është. Në ashta Nora, kisha thonë. S'po më kujtohet në i kusht tjetër për momentin. Falsis. Po me thonë, Soni Malaj, mësë që konë Eurovision. Nora, për shembol. Kështu borë Nora. E do në dalushe. Mo, po shalon, se jem për lëzon. Gili. Qela do. Nuk e di. Falim dere. Nona. Nora. Nora i strefi. Argentina Ramosaj. Nora. Nora i strefi. A, jo vëllajn. Për një me nuk kem ku. As një unë. Nora. Edhe mu Nora. Nora i strefi. Nashta Nora i strefi. Falim dere. Për ty. Edhe për më njejtë. Nora i strefi. Jo më falj, jo më kofra. Nora nashti, s'po di. Ta fa një valoj së shtë. Ja, ja, heq. Gjiljeta. Pas të një ona heq. Valoj me t'kallë zë drejt, nuk i këshyri kur. Vështë ma shumë. Shtë i valoj t'la me thonë, Adelina i smojnë ka përqy gjithë, shokon si gjithë, që aje, këngëtore me e mira. Tura. Nora. Nora. Pridur. Nora. Ja, s'di. I fejme e këngëtore që është banën. E dona dhe dhe ose? Nora. Fjolla Morin. Fjolla Morin.